Shëndetje për të gjithë, në shenjë ndërimit të ditës së sotshme, ju ftoj të gjithë për një minutë ndërim. Ndërime. Shëndetin ndërruar kryetari komunës, të ndërruar drejtar, asamblez, përfaqësues të këforit, shoqërisë civile, përfaqësues të shoqatave, të respektuar mysafir, përshëndetje për gjithë. Sot, në bazë të nenet 41.net, ligjit numër 03L040 për ligjin veçeverisën lokale, nenet 8.net uzivit administrativ të MAPL-s, numër 02 për 2015 për mbajtjen e mbledhjeve të kuvendit komunës, nenet 45.1 statutit komunës të vështres dhe nenet 10.2 regulores për punën e kuvendit komunës dhe organeve të ti, kryesuesi kuvendit komunës të vështres në bashkëpunim me kryetarin e komunës, jufton që të merë një pjesë në mbledhjen solemne të kuvendit komunës që mbatë me këtë rënd ditë shënimin 23 vjetorit të FOP-së ushtrisë lirëmtare të Kosovës, si dhe i rënjes heroike të komandantit legendar, Adem Jasharit, familjes Jasharit, dëshmorëve të komit dhe të gjithë të rënve për liri. Si pas procedurës, me këtë rast, ftoj kryetarin e komunës për një fjallë rasti, për të vazhdu pastaj. Unë kryetar. Të nderuara familje të dëshmorëve, të nderuar veteran të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të nderuar invalid të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të nderuar veprimtar të Lëvizjes për Liri e Pavarësi të Kosovës, të nderuar përfaqësues të shoqatave të dalura nga lufta e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të nderuar antar të kuvendit të komunës, i nderuar kryesues i kuvendit komunës zotrin Asuf Aliu, të dashur qytetar të vushtres, zonja dhe zotrinj. Epopeja e ushtrisë çlirimtare të Kosovës është ngjarja më heroike që shënojmë si popull, krahas ditës së lirisë dhe ditës së pavarësisë së Kosovës. Sot, në këtë mbledhje solemne të kuvendit të komunës, kujtojmë e nderojmë komandantin legjendar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Adem Jashari, dhe sakrificën e madhe të familjes Jashari për liri dhe pavarësi. Organizimi i një populli në luft për liri e pavarësi është arritje e shkallës më të lartë të emancipimit të atij populli. Ruajtja e lirisë dhe forcimi i pavarësisë është detyra dhe sfida e përditshme e secilit qytetar të Republikës Kosovës. Për të arritur këtë liri e pavarësi të Kosovës që e gëzojmë sot, ranë në altarin e lirisë shumë dëshmor e martir, u dhanë gjymtyrë nga veteranët dhe invalidë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, u derë dije, djerës e mund nga elita intelektuale e kohës në Lëvizjen për Liri e Pavarësi. Me 5, 6 dhe 7 mars 1998, në prekaz të Drenicës, u zhvillua një nga betejat më të lavdishme në historinë e të gjithë popujve të botës për liri. Kjo betej e pabarabart u dhiqen nga Ademi, Hamza, Shabani dhe u ndihmuan nga secili antar i familjes Jashari deri në flijimin e tyre. Në këtë betej u vran 53 antar të familjes Jashari. Prej tyre, 21 antar të familjes Adem Jasharit, e nga ta, 10 ishin fëmijë. Kjo ishte një betej e pabarabart në çdo aspekt të saj. Ishte e pabarabart për nga fuqia ushtarake që përdori në këtë betej. Por po ashtu, ishte e pakrahasueshme për nga qëllimi që synohej të arrijej. Në njërën anë,
një familje, një komandant legendar, luftonte për të mbrojtur pragun e shtëpis, për të rrimë këmbër dinitetin njerëzor të një popullit të tër, e në anën tjetër ishte një ushtri e polici vrastare, që synonte të mbante të robruar një familje, një popull të tër. Tregimi për heroizmin e familjes Jashari, për komandantin legendar të UÇK-s Adem Jashari, është tregimi më emocionus dhe më inspirues për gjenerata që do të vinë. Deri sa djeli të linë në lindje, e të përëndoj në përëndim. Familja Jashari, heroizmi tyre do të kujtohen nga çdo gjenerat, nga çdo popull liridashës, kudo në botë. Prandaj, Adem Jashari, Ibrahim Rugova nuk mund të quhen kontradiktor, sepse që të dy kishin një qëllim, lirin e popullit Kosovës. Të dashur qytetarë të Vushtrisë, sot, ku shumë të rinj ndjejnë dëshprim, mlef e paknarsi, ku nuk shohin mundësi të barabart në atë dhejo në tyre dhe mësyn botën, jam i lumtur që Kosova dhe populli i saj treguan kulturë të lartë shtetëformuese duke përdorur votën për ndryshim dhe jo dhunën si mjet për qëllime politike. Për secilin nga ne në këtë sallë që kemi përgjegjësi politike, për mua si kryetari zgjedhur me votë, sfida jonë më e madhe është ta bëjmë Kosovën vushtrin, ashtu siç e ndruan dëshmorët e rënë për liri, ashtu siç e duan të rinjet dhe të rejat e këtij vendit të bekuar. Lavdi dëshmorëve të rënë për liri, lavdi komandantit legjendar Adem Jashari dhe familjes së Jashari, lavdi martirëve të lirisë, respekt për veteranët dhe invalidët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Faleminderit, Zoti ju ruajt, Zoti e bekohet vushtrin, Kosovën dhe popullin e saj. Faleminderit shumë. Faleminderit kryetar. Fjalën e ka kërkuar edhe Gzim Zyçak nga kryetari i shoqatës së familjes dëshmorëve. Unë të nderuar familjarë të dëshmorëve, përpasues të shoqatave të dalur të luftës, shoqatës e invalidëve të luftës Shaban Aniti, përpasues i veteranëve të organizatës e veteranëve të luftës zoti Shaib Hyseni, i nderuari i kryesues i kuvendit komunal zoti Nasopaliu, i nderuari i kryetari i komunës zoti Gjafer Tahiri së bashku me qeverinë lokale, të nderuar ju përfaqësues të zgjedhur të qytetarëve, për shëndetje dhe mirë se keni ardhë në 23 vjetorin të epopes së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Sot me krenari kujtojmë ditën e epopes së ushtrisë çlirimtare të Kosovës 5, 6 dhe 7 marsin të vitit 1998. Me krenari kujtojmë luftën e komandantit legendar Adem Jashari. Me krenari kujtojmë sakrificën e madhe të Jasharve legendar. Nuk ka përkujtim gjysor historisë dhe filozofisë që ka për masat e kësaj sakrifice. Kjo epope mori për masat e ngjarat të krijimit të botës së re, të ndrimit të epokës së robërisë nga epoka e lirisë. Në ditët e epopes së ushtrisë çlirimtare të Kosovës u sprovuan vlerat më të larta të kombit, trimëria, bisnikëria dhe shpirti heroik. Për masat e flirimit historik, morin dimensionin legendar. Ato dit heroike nuk o bën gërmadha kullat e Jasharve. Në të vërtet, gërmadha të bo sundimi sërb në Kosovë. Gurët e kullave të Jasharve o bën gurët të piramidave kufitare të shtetit të Kosovës. Prandaj, kjo sakrificë legendare për liri o bën model unikat në historinë komtare dhe botrore. Prandaj, njerëzit shpirt mëdhenj, jo vetëm e preken historinë, por i dhanë edhe trajt asaj. Dhe shmimi ishte i lartë, por faqja e historisë u bë shumë e ndryshme, me luftën dhe rënien e tyre, ushtria çlirimtare e Kosovës u rrit në përmasa gjithë komtare. Diplomacia botrore u vu në anën e luftës dhe të drejtës shqiptarëve. Me të drejtë, në analet e historisë moderne, botërore, ushtria çlirimtare e Kosovës vlerësohet si projekti më i suksesshëm
politik dhe ushtarak. Vizioni politik i ushtrisë shqiptare të Kosovës krijoi parakushtet për intervenimin e aleancës më të voqeshme ushtarake në interes të vendit tonë. Prandaj, lavdi jetës dhe veprës së komandantit legendar Adem Jasharit së bashku me tërë familjen e tij, lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit, respekt invalidëve, veteranëve, urime pra dhe juve këtë ditë. Faleminderit. Faleminderit zotë Zëçaku. Atëre, për fund, dashur asamblez, dashur shtetar, ku të që ndodhin, dritar, gjithës të pranishëm, sot është dita që të kujtojmë të kaluarën tonë, dhe një kusisht të jemi falëndrues për gjithë ata që vepruan dhe punuan që ne sot me 5 mars 2021 të gëzojmë. Zoti i është përbleft me të mirat e vetë atë gjithë ata që kontribuan, pa dyshim që edhe historia do të shënoj shumë lartë veprat e tyre. Me kaq e konsideroj të mbyllur seancën e sotshme, faleminderit shumë të gjithëve për pjesëmarrjen.